Ne e mbyllim me këtë lajm, do kemi mundësi ndoshta të ditësohemi në orën e vazhdim, urojmë që mos të ketë lëkundje të radhës. Megjithatë, flasim pak për aktualitetin tonë të shkencës dhe të shëndetësisë. Çfarë po ndodh konkretisht? Beve në mitrën artificiale. A është edhe ky një lloj tërmeti në shkencë apo është një lloj rufeje e cila vjen kështu për të iluminuar këdo edhe për të dhënë shpresë ndoshta shumë familjeve të cilat nuk e kanë këtë mundësi. Si e mendon doktor për ta nisur pak bashkë edhe më pas të diskutojmë me Emrin Armandin? Po. Tani unë mendoj që shkenca ecën përpara. Dhe teknologjia ka bërë një hap të suksesshëm gati këto vjet dekadën e fundit, ka ecur në mënyrë të habitshme dhe ka krijuar një çuditë, ka krijuar një unë nuk jam njohë si meri i kësaj, por di që inteligenca artificiale ka hyrë, dhe ka vite, po në këtë moment që to një përmitrën, kjo është një diçka që... E cila do të sjellë disa ndryshime. Ermand, ti si e shikon? Faktikisht, Flori, unë do me thënë zhvillimi inteligencë artificiale që tha dhe doktori realisht, kryimi do me sepse kjo është ExoLife është një korporat që po kryon, do me thënë, një sistem robotik interesant për të kryuar, do me thënë, ose për të mbajtur fetusin për 9 muaj, unë edhe unë e shikoj pikërisht për një perspektiv shumë të madhe. Pra edhe ti shikon një perspektiv? 30.000 fëmijë të paktën sipas asaj që është transmetuar. Është një inovacion, është një inovacion. Ku mund të zgjidhësh dhe ti parë Erman si në një lloj menuje? Unë do të kaloj pikërisht pa që ta analizojmë pak a shumë se si mund të bëhet zgjedhja për zgjedhje e tipareve, pra the features. ExoLife është një, domethënë i krijuar, domethënë si edhe domethënë që ka hedhur këtë projekt ide ky Muhammed Ail Ghali, i cili është një biomedical engineer, domethënë. Por këtu kemi të bëjmë, po kemi të bëjmë me dyshë. Mund të jetë vetëm një bioinxhinier apo mund të jetë një çmendur i cili do të kemi absolutisht, absolutisht. Faktikisht krijimi, do të thotë kjo si foto. Si duket kjo si foto? Unë po e mendoj faktikisht Flori, këtu kemi një ndërthurje të dy sektorve. Po. Kemi të bëjmë me atë që përmendëm inxhinierin biomjekësor, biomedical engineering, kemi të bëjmë edhe me genetic engineering, inxhinierin gjenetike. Po. Kjo është një inovacion që është krijuar dhe është hedhur pikërisht në projekt nga ky Muhammed Ail Ghali, pra të ExoLife Corporate, e cila po krijon domethënë mitrën artificiale që të jetë me kushtet biokimike, po, e ngjashme me atë të nënës. Po, kështu të duket, ndjesë, Armand, për ta kuptuar. Kjo është një fotografi, pra, që është përdorë pak dhe inteligencë artificiale për të treguar që, pra, bebe dhe prodhohen e sëri, apo kjo mund të jetë një nga metodat se si mund të prodhohet? Pra, kjo është metoda për të rritur pikërisht pra 9 muaj fetusin. Pra, kështu do tjetë, në duke? Pa tjetër, sepse këtu kemi të thash, pikërisht për dy ndërthurja, pikërisht kemi të bëjmë me procesin e par in vitro technologies, që ka të bëjë pikërisht pra me krijimin e fetusit ose embrionit primar, dhe pikërisht pra në fazën e embrionit primar për në procesin in vitro, mund të bëhet ajo që quhet gene customizations, të më dhe që të modifikosh genet për të krijuar fëmijën në bas të e thënë ndryshe pak interesante. Me menu është përdorur termin në rjetë. Është me menu, pra që të zjedhësh është tashmë fëmijën. Tashmë, pikërishme me antë procesi, me antë procesi in vitro, i cila është pikërish pra fëmija që i përket prindërve, por që ti mund të bësh një customization. Shiko, a janë termat po? Që mund të përzgjedhësh, ta konfigurosh edhe fëmijën tonë, interesante, pra të përjosh një fëmijë të konfigurohet. Ne i përdorim këto terma për robotin, doktor. Por fëmija nuk kemi, dhe më dhenë, pra të përjosh një fëmijë të programuar. E vetëmi e gjë që në fakt, njeriun dhe robotin nuk mund t'i apësh dot, nuk mund t'a lidhësh dot, është pikërisht o lindja një fëmije, ose emocioni. Po këtu kemi të bëjmë edhe diçka që duhet ndërhyj faktikisht. Flori, këtu kemi të bëjmë jo kryesisht sepse kjo është përçes shumë natyral. Kjo ExoLife që po krijohet, domethënë ExoLife Pods që janë këto uterus artificial ose mitra artificiale, është për të krijuar pikërisht pra një fëmijë normal dhe shumë të shëndetshëm. Madje unë mendoj që mund të jetë më i shëndetshëm se sa ai i krijuar nga mitra nëna. Po merren doktor genet. Sepse edhe produkti nga të dy prindrit, nga babai dhe nga nëna, thjesht mitra. Unë do t'ju them një gjë. Është artificial.